Gjykata e lartë i ka dhënë fund këtë të martë padisë për shpifje të bërë nga deputeti Tom Doshi dhe kryetarit të Komisionit të Sigurisë Spartak Brau, duke e shpallur këtë të fundit të pafajshëm. Doshi u drejtua gjykatës së lartë pak muaj më parë duke akuzuar Braun për shpifje në lidhje me një deklaratë të bërë nga ky i fundit në selinë e kuvendit. Pas disa seancave gjyqësore, gjykata e lartë vendosi përfundimisht ta shpallë të pafajshëm Braun duke rrëzuar kështu pretendimet e Doshit. Padia kishte lidhje me një deklaratë të bërë nga Selia e kryetarit të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Spartak Brau pak minuta para mbledhjes së Këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetin, i cili ka pretenduar se Tom Doshi ka falsifikuar raportin mjekësor për të mos paraqitur në Këshill. Por vetë Doshi ka pretenduar në gjykatën e lartë se deklaratat e Braus ishin të pavërtet dhe sa i kishte marrë mjekim pasi ndodhi në gjendje të rëndë shëndetësore.